Sot mbushen 9 vjet prej ndarjes nga jeta të aktorit korçar Lazi Sërbo. Ai ishte një nga ata aktor, emri të cilit lidhet me artin skenik, ashtu sikur se mbetet I mishuruar me pasionin dhe shpirtin e tij të ndjeshëm. Lazi Sërbo ishte pjesë e asaj kaste aktorësh korçar, të cilët pasuruan artin e aktrimit shqiptar dhe shkruan një faqe lavdije në historinë e qytetit të tyre të traditave. Ai lindi më 9 mars të vitit 1945 në Korç, pasi diplomohet për aktor nga Instituti I Lartë I Arteve, fillon punën si aktor profesionist në teatrin Andon Zako Çajupi në Korç. Prej vitit 1983 deri në vitin 1986, punon si regjisor pranë të vetmes shtëpi filmike Kinostudios Shqipëriere. Ktu fillon si asistent regjisor dhe filmi I tij I parë është si asistent tek filmi Bardhësi me regji të Besim Kurtit në vitin 1986. Në vitin 1991 do të realizoj skenarin dhe regjinë e filmit Kush e solli Doruntinën, bazuar mbi novelën e shkrimtarit të mirënjohur Ismail Kadare. Në kinematografi do të interpretoj më shumë se 15 role. Roli I tij I parë do të jetë në vitin 1972, roli I Dajlanit në filmin Yjet e netëve të gjata. Mëtej do të vazhdoni në rolet e tjera, si roli I Kreshnik Martinit në filmin Operacioni Zjari në vitin 1973, roli I Gazmendit tek filmi Gracka në vitin 1983, rolin e Andi Ramës në filmin Asgjë nuk harohet në vitin 1985 e të tjerë. Përveç pasionit të aktrimit dhe regjizurës, ai ka qenë I pasionuar edhe pas fotografisë. Me fotografit e ti, ka marrë pjesë në konkursin Mbarkombëtar Fotografik Marubi 2003. Ai, më 13 shtator 2010, vrau veten në banesën ku jetonte I vetëm. Në letrën e fundit tha, dua të vdes si kurse Bekim Fehmiu. Për meritat e ti artistike, Lazi Sërbo është nderuar me titullin e lartë, artisti popullit. Fundet janë gjithnjë të trishta, si që mbeti I tillë edhe largimi nga kjo botë, I aktorit Lazi Sërbo. Por ajo çfarë I bëri, çfarë I dha me përkushtim, janë gjurmë sakrifice, të cilat njerëzit e veçantë dhe krijuesit I lënë në kujtesën e kohës si dëshmi e gjallë e asaj që I përjetëson ata.